është organizuar manifestim poetik, ky aktivitet ka qëllim krijim të rinj dhe letërsin, pasi në këtë kohë moderne mungojnë shkrimtarët e rinj. Përmes poezisë dhe veprimtarisë, të nxisim gjeneratat e reja dhe grupet letrare, thot profesori Adem Abdullahu. Shpresojmë të kemi sa më shumë aktivitete për shkak se në kohën elektronike, njerëzit shumë pak merren me lexim dhe poezi apo krijim të rinj. Ky manifestim poetik organizohet për 8 vite me radhë dhe ka qëllim të kultivohet letërsia dhe krijimtaria për gjeneratat e reja, theksoi Adem Abdullahu. Manifestimi poetik që organizojmë sot, takimi poetik i shkrimtarëve për fëmijë, mbahet që 8 vjet. Do me thënë nga viti 2015, me përjashtim të Covidit viteve që ishin me ndalesa. Ki aktivitet ka qëllimin që të kultivohet letërsia dhe krijimtaria për fëmijë në veçanti, sepse në kohët e tanishme, moderne, mungojnë krijuesit për fëmijë. Do me thënë shumë pak shkrimtar ka që shkruajnë për fëmijë, edhe ato në trevat tona këtu mund numërojnë me gishta. Prandaj ne dëshirojmë dhe kemi shpresa se japim një kontribut që përmes poezisë, përmes veprimtarive edhe ditën e nesërme që i kemi promovimin e disa librave, revistës Ilberi Plus, kështu që të nxisim gjeneratat e reja, grupet letrare të shkollave që i kemi ftuar, që janë nga shkollat e Tetovës edhe të Zhelinës, kështu që sot do të lexojnë vargjet të grupet letrare, nxënësit e zgjedhur, do të lexojnë bordi i shoqatës UNUM, i të rinjve, sepse shoqata ka edhe grupin e të rinjve të cilët krijojnë dhe veprojnë. Pastaj do të lexojnë antarët e shoqatës UNUM dhe poetë të tjerë të cilët janë të njohur si Jusuf Zia, Demi, Aqif Isaku e disa të tjerë që besoj me vargjet e tyre do të japin kontributin konkret. Shpresoj që të kemi dëgjushmëri, të kemi sa më shumë aktivitete, sepse në kohën elektronike njerëzit shumë pak merren me lexim, shumë pak kuptojnë çka ndodh me poezinë, me krijimtarinë, kështu që vetëm ja formë për prezentim është promovimi dhe manifestimet poetike. Ta thënë vërtetën, nxënësit janë shumë të interesuar. Shpesher nxënësit janë aq të interesuar sa që të inspirojnë dhe të nxisin dhe japin ide. Kështu që tani në këtë moment derisa jemi duke u bërë gati, shumë nxënës kanë ardhur me punime, me asa nuk kanë pas informacion për format ndryshme, nuk e di sepse nuk kanë arritur që të hinë për lista, por ne do va mundësojmë që edhe ata të veprojnë dhe të recitojnë poezitë e tyre.